A shtu si shkishin pare emëruar para zjedheve, socialistët nisën mbledhjen e firmave për t'iniciuar për herë të dytë për çështje zgjedhore, shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Në telefonat e deputetëve socialistë kishin bëritur një mesazh ku i kërkohej të paraqiteshin në kuvend për të firmosur kërkesën për shkarkimin e presidentit, procedurë e cila duhet të votohet brenda 2 muajve përpara përfundimit të parlamentit aktual, ku shumica gëzon mbi 94 mandate, numri i nevojshëm për lirimin nga detyrat e kreut të shtetit. Janë për shqyrtim 10 dekrete të presidentit të Republikës. Krahas kërkesës për shkarkim, socialistët injoruan institucionin e presidencës, ku brenda një ore i rrëzuan 10 dekrete. Një pro, 13 kundër, asnjë abstenim, rrëzohet dekreti i presidentit të Republikës. Gjatë ditëve të fundit të fushatës elektorale, kreu i shtetit kishte kthyer për rishqyrtim 10 ligje që flisin për disa ndryshime në paketën e reformës së drejtësi, ku majoranca i konsideroi si avancimi i reformës, ndërsa presidenti si shkelje të kushtetutës. Pikërisht kushtetuta, ligji themeltar i shtetit shqiptar, është bërë objekt interpretimi nga të dyja palët. Majoranca akuzon Metën për shkelje kushtetuese dhe sipas saj duhet të shkarkohet, ndërsa presidenti i kundërpërgjigjet socialistëve, duke nënvizuar se ata kanë kapur shtetin. Asnjë përgjigje për shashkat të cilat duan të largojnë vëmendjen tuaj nga mbi 83.000 vota të pavlefshme. Pikërisht kësaj përplasje duhet t'i japë përgjigje gjykata kushtetuese, si institucioni që pritet të marrë në administrim vendimin e parlamentit për shkarkimin e presidentit.